Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Keni vazhdimisht të djekje të stomakut, ka zgjidhje edhe për këtë problem, për dorni të recet. Ndjesia e një ure i dherimit të fytit vjen për shkak të së lëndëve gastrike drejt ezofagut. Vjeta e gabuar, stresi, ushqyërja ose bërja e sportit para gjumit janë mes shkacheve kryesore të kti qërgudimi shëndencor, por a është e mundur që të qetsoni urtin me një pje me bazë molle. Këshilla për të parandaluar djege në stomakut është bërte dhe rëndësishme në trajtimin e kti problemi. Rekomandohet të përtypni ushqimet nga dalë. Gjithashtu është idale të konsumoni 5 vate në ditë, në porcionet të vogla dhe të evitoni pirje në lëngjeve gjatë vakteve. Shmang një shtrirjen e menjërsh pas ngrënjes. është më mire të prisni të patin gjysëmore, por ideale do tishtë të dyur pas vaktit. Vish një veshje të rachme dhe shmang një lëngje të te tepërta, si supat ose lëngje e frutave nëse vuani nga këtë problem. Pije me mod për të parandaluar djejet e stomakut, është vërtet e efikase, prandaj do ju duen të përbërës Për ta realizuar, një modhë, lëngu i një limoni, një luk gje me lule kamomili. Qëroni dhe përzjeni modhën në copa. Hidhni dy gota ujë në një tëngjere dhe shtoni modhën, lëngu në limonit dhe kamomili. Izjeni për 10 minuta dhe i lini të pushoj me kapak dhe përsëri, bëni që më pas të kusën të sumoni këtë lëngë. Pini një litër nga kjo përbërnje gjitho ditë në mënyrë që të parandaloni edhe kryimin dhe agravimin, e djegjeve të forta të stomakut. Si pas të dhënave, një nga proceset që lidhë në drejt për drejt me cilësinë e shëndetit është të pikërisht tretja. Tretja e mirë do të thotë të ndijesh ingopur dhe i qetë, dhe jo vetëm sepse tretja ndodhë me disa substancët dhe cilat organizmi i ka të nevojshme. Të ndijesh ingopur është një zgjidhje dhe të shiosh kënajcin që të falu shqimi mund tjetë vërtet e rëndësishme. Prandaj, Nëse ndodhe kunder ta, pra një tretje jo e mirë, fillon edhe inflamacioni mukozës së stomakut, gjithashtu dhe acidin gjithet në ezofak, duke shkaktuar në këtë mënyrë edhe pare ati dhe digjet të forta, cilat mund tjene shumë të bezdishme dhe ta agravojnë në shëndetin. E një i ta vëmëndje duhet i kushtoni edhe sinjaleve që paralemërojnë fillimin e një krizet të stomakut. Ngrënja një e një lugje gjedhe me mjallë të pa përpunuar gjdo dit me stomakun bosh, sa po në mëngjes, mund të zvogëloj rezikun e djegjeve të stomaku të uaj me të pakton 52%. Mjallë të pa përpunuar, përmbane enzimat të cilat ndikojnë pozitivisht në shëndetin e indeve, gjithashtu edhe në neutralizimin i cili mund të ketë kaluar në fyt e gjatë gjumi. Për para ngrënjes me një frymë të thevë, Frymë marja e thedhë me barkë për 2 minuta para ngrënjes mund të ullë reziku në djegjeve të stomakut me 62%. Gastroenterologët të regoj nëse të qëndruarit gjithmon para një vakti të bolqëm aktivizone dhe degjen e nervave që shpeton tretjen dhe zbrazin e stomakut. Kjo teknik do ju ndihmoj që të fitoni edhe qëtësinë të tuaj, pas konsumit të drekës pini pak sot buket. Në një gjusëm gotë e uj, shtoni gjusëm lukje qaj me sot buke, i përzjeni dhe i rrësat të tretën dhe konsumonja të pas do vakti darke. Soda e bukës është një hajqën naturalës butës. Kështu qajo neutralizohë në mënyrë të me njëshme, acidin që mbetë në ezofag pas ngrënjës. Konsumi melatoninës për bara gjumit është një e rëndësishme. Disa studime këshilojnë e 3 mg të melatoninës për para se të shkoni për të fjetu. Ekspertët thonë se melatonina forconë valvullën dhe pengon largimin e acidit nga stomaku, sugjerojë që të këshilloheni me mjekun tuaj uaj për para përdorimi. Patate Përdorimi tyre gjatë një vakti në dit mund të zvogëlloj rezikun e djekjeve të stomakut me 22% brenda 10 ditve. Ajo është e pasër me vitaminën bë komplekse e cila përshpeton edhe procesin e tretjes. Pas i ta digjonit këtë video dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpërndonit atë në profilin të uaj dhe mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Njërzit po vuajnë gjithmonë e më shumë nga aciditeti lartë në stomak ose urthi. Urthi është një qërgullim tretës që prek stomakun dhe ezofagun. Gjësia e djegjes është të dhe pare atëshme. Kësë mundje shëqërojnë me simptomat të tjera që përfshinë në fryrjen, të vjellat, të përzjerat, lemza, rënje në pesh, kolët të thatë dhe tharje të fytit. Nëse vuani nga urti, atërë duhet të shmangni edhe domatet, djathin, kafen, qumshtin, të skuqurat, agrumet, çokolatat, ushqimet pikante, pjede gazuara dhe shëqerin e përpunuar. Njërzit që jetojnë me këto probleme natyrshën pëvesin, nëse urthi përketsojt me kalimin e moshës, edhe për këtë vinë edhe në ndihmë ekspertët e duhur. Urthi përketsohet me kalimin e moshës, por ajo për të cilë një riu duhet të kujdeset është që të kujtoni ndryshimet mes periullës kur urthi ishte thjesht një bezdi dhe momentin kur situata vrështisohet, ajsa nevojitet një konsult me ekspertin e duhur. Ja disa arsye përse urthi përketsohet me kalimin e moshës. Arsye e par ka të bëj me do e muskujve, për fshira të që janë përgjegjës për urthi. Ky muskull ndodhet me stomakut dhe ezofagut, dhe kur ky muskull do vësohet, acidi stomakut në gjithet më shpetësi drejt ezofagut. Bipesha është një ashtëve tjetër, do është ta kryesoria përse aciditeti lartë mund tje gjithashtu një problem kryesor. Me gjitha të, me kalimin e moshës, njeri u është mi prirur të shtoj në peshë. Medikamentet janë një arstu e tjetër e përgjecimit të urthit me kalimin e moshës. Por cilat janë ushqimet më të mira kundër urthi? Lajmi i mirë se disa ushqime të caktuara zbusin simptomat e urthit dhe janë ideale për shëndetin tuaj. Një prej tyre është edhe përdorimi i selinos. Kjo barishte arrin të neutralizoj aciditetin në stomak. Ajo është e pasur me proteina dhe antioksidues që mbrojnë në shtresat e stomakut dhe uljen rrezikun e ulçrave në këtë organ. Mund ta konsumoni në sallatë ose lëng bashkë me mollën. Tërshëra, ushqime dhe pasur me fiber ullin reziku në simptomave të aciditetit në stumat. Këto ushqime, si që është tërshëra dhe drithrat e plota, duhet të konsumohen regullisht për të parandaluar urthi. Gjenge fili Ky zhardok është i pasur me substanca që luftojnë inflamacionet dhe fuqizojnë imunitetin. Gjenge fili ullë prodhim të arinë acidit në stomak, Gjengjefili mund të konsumohet si çaj ose i përfshirë në gatimet të ndryshme. Salmoni Salmoni është një burim i shkëllqyër i një përbërsi i vërtet të rëndësishëm për stomaku. Ky përbërës, bashkë me të tjerët, mund të pagësojnë ndjeshëm edhe simptomat të urthit. Salmoni shkatron bakteria që shkaktojnë ulqra në stomak. Salmoni e gërnëve qënti përmban pak yndyrë dhe rekomandohet të konsumohet regullisht nga njerëzit që kanë probleme të mëdha me urthi. Ridhja e acidit në stomak dhe ezofag shkakton astmë ose probleme të tjera që kanë ndiehje të forta të stomakut. Ushqimet ndikojnë në sasinë e acidit që stomaku prodhon. Nëse konsumoni ushqime të duhura edhe në sasinë e duhur, shkaku do të jetë më i ulët. Por nëse do të teproni me ushqime, atër do të përbalin një mendjesi e shpifur të djegjeve të stomakut, e cila, nëse lije gjithmon pa u trajtuar, mund të filloj të njitet në përmjet e zofagu dhe në goj, duke nga kryuar gështu edhe momente të nferri një jetën ton të përdiqme. Këto shqetsime në shumicën e rasteve kryohen nga konsumimi të bërdi ushqimeve, pesha jo në madhe trupore, konsumimi pjeve alkolike, qaj, kafes ose pjeve të gazuara. Pirja e duhanit, disa lojet të ndryshme të ilaceve, si aspirinat dhe të tjera, dhe ilacet e kontrolit të presionit të gjakut, ose ato që qetsojnë dhe muskujt. Ushqimet kryesore që shkaktojnë në djegjet të stomakut janë dhe pje të gazuara. Shumica, thonë nëse, duke konsumuar këto pje, mund të trazojt të dhe stomakut tyre dhe të ndikoj keq në jetë gjatësit. Yndyrnat janë shkaku kryesor i djegjive të stomakut dhe jallën elemente shumë negative për simptomat e rëndat të ti. Nda edhe doktorër vazhdimisht thonë nëse, qepën është e këshiluesh me ta përdoni gjithmonë pas buke në mënyrë që të kujdesen edhe për nivelin e yndyrnave në trupin të uaj. Pas i ta atë gjonit këtë video dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuk.